Aroma e keqe e gojës, halitoza. Më së shumti kjo ka lidhje me parazitët në organizëm. Mundet të ketë lidhje me ndonjë dhëmball të prishur për shembull që është kështu, por mund të ketë pra stomaku, ndoshta nuk mbyllet mirë ajo valvula e sfinkterit aty të pilorit, po mund të kemi edhe ndonjë problem për shembull inflamacioni në mushkëri. Pra duhet parë mirë ku qëndron problemi dhe më së pakti finoku për shembull na ndihmon shumë mirë në këtë drejtim. Kjo lulja e akes na ndihmon shumë mirë në këtë drejtim sepse pastron parazitët dhe zbut si thua atë indin mushkëror, e zbut e qetson atë dhe njëkohësisht mund të përdorim disa bimë të tjera, për shembull, e mrekullueshme është ose maja e rrënjës së shegës, ose lëkura e saj, ose janë ato lëkurat e frutit, por unë do të theksoja të shegës së egër. Po. Ato kanë nivele më të larta të squfurit dhe na bëjnë toksifikimin e parazitëve. Ndërsa finoku, nenexhiku, kjo kalaminta për shembull, e me radh përmirësojnë si thua cilësinë edhe të përpunimit në stomak, por edhe cilësinë e aromës. Qartë. Ndërsa për ajrin tek stomaku. Grumësitja. Po, ka një mënyrë që ne e dashur pa dashur, po pa e ditur, e çojmë këtë ajër në stomak. Për shembull, ha me gojën hapur, bashkë me ushqimin, përtypja e keqe është një faktor, edhe përtypja e keqe, do më thënë, i coptuar dhe kaloje, është një faktor që na jep gromësima, pa diskutim. E para, e dyta, kur ne futim bashkë me ushqimin, shuka ajri, dhe mbushet stomaku si me ajër, atëherë jemi të predispozuar që këto pak e nga pak trupi do bëjë një çlirim të tij duke i nxjerrë nga lartë. Nëse e kemi të shpesht këtë, kjo mund të jetë lidhur dhe me ndonjë aciditet të shtuar, i cili nga proceset fiziologjike që kryhen aty tretja, përpunimi, reaksionet kimike, kymjedisi i acid, mund të na çlirojë avuj të tharët. Sepse si thua pH-in e kemi gati tek 1-shi. Dhe trupi për të nxjerr këto avuj të thartë që të mbrojë atë kupolën e sipërmjet saj, fillon t'i largojë. Ne ndihmojmë. Për shembull, mund të ham një banane me një gotë qumësh, i bluaj bashkë dhe e pi. Si smoothie tjetër? Një gotë ujë me një lugë çaj sot buke. Dhe neutralizojmë. Një gotë ujë me pak rigon ose çaj me rigon ose çaj rigon energjik dhe 200 ml ujë të zira 2 minuta.